kur dili në rrugë dhe ajo vesti simpatia tuaj të shumë. Po, komplimentet vijnë të ndryshme dhe unë që të jetë para të rrinë në busjeshje. Por me interesante në duket kur në mes të ditës në përshëndesim e më mbrëm në zonë janë gjiste. Cili ka qënë komplimenti me vokur që keni fituar dhe nga kush e keni fituar? Po, komplimentet të janë të shumëta nga të gjitha mosha, nga peshkujt janë të ndryshme, dhe sa nga kemet të bërë me në sërëzitet, sepse ta fëndinim të pasta në kusin qërë, ku të vërqoj komplimentin për thjeshtësinë dhe që më kam ndje malë që më qenë të shumëta. Shpirti